E kemi tani në transmitim fizik, po kërkojmë një kuptim. Drejt për drejt të ish kryeministrin e Shqipërisë, ministrin e diasporës, zotin Pandeli Majko, për të ftuar të njëjtin, natyrisht, për rolin historik që ka pasur në rrethonat e kohës, që të jap një vështrim, kanë vështrim, reflektim situatës tashme. Mirëmbrëma, ministër, kryeministër Majko, faleminderit për kohën. Mirëmbrëma. Do doja fillimisht ta vlerësoni, keni ndjekur paraqitjen e krerëve të UÇK-s në tribunal. Në vitin 2015, Kosova votoi këtë gjykatë nën presionin ndërkombëtar. E votoi dhe Parlamenti Evropian, sepse Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara, funksionojnë mbi vlerat dhe parimet themelore drejtave të lirive të njeriu, të demokracisë në esencë. Ato akuza të pretenduara nga raporti i martit, nuk u pan të lexuara nga prokurorët këtyre ditëve në tribunal të gjykatës speciale. Që të regon kjo situatë për juve, zoti Majko? Mendoj se jemi përball një faktit kryer. Tani gjithçka do të jetë një procedurë kështi së cilës jo vetëm të akuzuarit, por edhe institucionet e Kosovës duhet të jenë shumë të vëmendshëm. Në qoftë se në një moment caktuar, në një përqindje krejtësisht minimale, do të mendonin se UÇK-ja do të ishte një strukturë kriminale, ky do të ishte fillimi një kalvari dëmshpërblimes që shteti serb do të kërkonte. Dhe kjo do të ishte vetëm fillimi. Mendoj se më e qartë në të gjithë ka qenë në deklarata e ministrisë jashtme ruse që diskutonte edhe shtetësinë e Kosovës. Kështu që thika që ka vajtur deri në Kock duhet të shijohet me të gjithë, shijohet atë me sens ironik, duhet të shijohet me gjithë sensin e dhimbjes, dhe nga kjo besoj që jo vetëm ne, që tani kemi flokët me finja, por sidomos brezi politik që është duke ardhur, duhet ta ketë mendjen dhe të kuptojë se çfarë është betejë dhe çfarë është lufta. A ju kam bërë përshtypje formulimet e organit akuzës, ndërmarrje përbashkët kriminale. Ju keni bashkëndarë në rrethonat historike të kohës, momentet më kritike në kohën kur Kosova po luftonte për mbjetesë nën sundimin e një pushteti Miloševićit që po prodhonte gjenocid. Zoti Majko, kemi edhe një kronikë tuajën me 11 prill 99 kur keni vizituar me refugjatët kosovar atje në ditën e Pashkëve. Do ta ndjekim këtë kronikë bashkë me ju, është 2 minuta dhe vijojmë besoj intervistën me ju në kontekstin edhe të asoj se si reflektohet kjo gjykatë në shtendërtim të Kosovës në marrëdhëniet ndërkombëtare. Ta ndjekim së bashku. Të ndajmë së bashku shtëpinë tonë të madhe Shqipërinë dhe t'i lutemi Zotit për një të ardhme më të mirë për kombin shqiptar. Këto janë fjalët e kryeministrit Majko, drejtuar 750 të ardhurve nga Kosova, të vendosur në 70 çadrat e kampingut të ngritur nga Kisha Katolike në qendrën Don Bosco në Tiranë. Kryeministri Majko, i shoqëruar nga bashortja, ka shëtitur çadër për çadër duke u njohur me kushtet e jetesës të refugjatëve kosovar, duke u dhënë garanci atyre se do të kthehen shumë shpejt në një Kosovë të lirë. Në kishën e improvisuar në qendrën Don Bosco, kryeministri Majko, duke u drejtuar të ardhurve nga Kosova, u shpreh: "Ktu jeni në shtëpinë tuaj. Dhe pikërisht për këtë arsye, se ne konsiderojmë ardhjen tuaj këtu në shtëpinë tuaj, qeveria shqiptare ka thënë dhe ka deklaruar që të gjithë kosovarët, kudo që janë në vështirësi, dy herë i kanë të hapura për të ardhur në Shqipëri, derisa vi momenti, dhe unë jam i bindur që ai moment do të vijë shumë shpejt për të kthyer në Kosovë. Është e qartë që si shtëpia nuk të bëhet, si shtëpia jote nuk mund të bëhet dot një çadër. Por fakti që po rini në çadra tregon se qëndrimi juaj këtu është i përkohshëm. Unë jam i bindur dhe kam ardhur këtu për të thënë që Kosova ka një të ardhme, sot më shumë se kur në histori. Jam i bindur që lutjet që kemi drejtuar Zotit gjithmonë në mënyrat nga më të ndryshmet janë dëgjuar më së fundmi. Sot gjithë bota është duke na ndihmuar që Kosova të ketë një të ardhme, që fëmijët të mos ndjehen të braktisur." Risollën pamjet për shikuesit ton të vitit 1999, të 11 prillit, të ditës së Pashkëve. Kemi parë pretendimet e prokurorit, zoti Majko, midis tjerash, që ndërton narrativin e akuzës se UÇK, si ndërmarrje përbashkë kriminale, kreu vrasje të organizuara edhe të
shqiptarëve të besimit katolik, e kështu me radhë duke ndërtu narrativa, vrau kundërshtarët politikë e kështu me radhë. Më përfitoj nga rasti që po flas në radio televizionin e Kosovës, për të drejtuar publikut në Kosovë në një mënyrë shumë të shkurtër. Besoj ata që më njohin e dinë që si pëlqej shumë patetizmat, por duke filluar nga familjarët e atyre që sot janë në gjykim, dhe mbi të gjithë, duke u drejtuar në mënyrë të veçantë të gjithë veteranëve të UÇK-s dhe familjeve tyre, se me përgjegjësi si ish kryeministër, me përgjegjësi si njëri që kam pasur të dhëna dhe informacione nga më të ndryshmet, edhe nga partnerët, UÇK-ja në asnjë rast dhe në asnjë moment nuk ka qenë një strukturë kriminale e përmëtet të ushtronte të genocid kërshi etnive të tjera, apo feve të tjera. UÇK-ja ka qenë një devizje qirimtare e cilë i ka bërë dhe do t'i bëjnë nder historisë të kombit shqiptarë. Dhe këtë nuk e them, se sot qëllohet një gjyq, i cili në fund fare të vlerësojnë me procedurë edhe në ndëshgimin e syve të ftohtë në kombëtarë, se cila është e vërtetë. Pa diskutim, ajo që konsideroj si të keqe, ka ndodhur. E zosh akuzën, aty ka gjërat jashtëzakonshme për nga këndvështrimin i papërgjegjshmërisë. E thatë shumë bukur, kur paraqitet videon në një kamp me shqiptar të besimit katolik të organizuar nga Kisha Katolike e Shqipërisë, dhe dëshiroj të nënvizoj një fakt gjatë periudës së luftës, ushtria serbe, kujdesej veçanërisht, po veçanërisht, që të spastronte shqiptar katolik. Dhe këtë e bënte me qëllimin që të zhdukte fenomenin e fundit të diversitetit fetar shqiptar. Për më tepër, ju po flisni me ish-kryeministrin e Shqipërisë. Unë nga besimi jam ortodoks. Gruaja ime është katolike. Po unë e di shumë mirë që Kisha Ortodokse përballë shqiptarëve kryqin shpesh dhe ka përdorur si kryq, dhe ka përdorur si thikë pas shpine. Dhe ky është fakt. Dhe këtë e them unë, ortodoksi shqiptar. Prandaj do të them qartazi dhe prerazi që kjo gjykatë, ky gjyq, ky proces, pa diskutim, është një provë shumë e vështirë. Ne ndihemi të gjithë të fyer, ndihemi të gjithë në një mënyrë apo tjetër të vendosur në atë proces gjyqësor, sepse na ka vënë në dyshim një nga pjesët më të ndershme të historisë sonë kombëtare, luftën qirimtare. Pa diskutim mund të ketë ngjarje të natyrave të ndryshme që ka ndodhur edhe pas qirimit. Por në asnjë rast, në asnjë moment, këto ngjarje nuk mund të vendosen në kandarin e krimeve të luftës. Në asnjë rast, në asnjë moment, ngjarjet e pas luftës nuk mund të vendosen në peshoren e të akuzuarit të një strukture, të një lufte qirimtare, si kriminale, apo si për më keq akoma, strukturë kriminale që merrte me dëmet vendime për të kryer këtë krim pa të krim. Po. Unë mendoj që çdo njeri sot është përgjegjës për ato që bën. Por kur flitet për ushtrinë shërimtare të Kosovës, gjejës në një mënyrë apo tjetër është gjithkombi shqiptar. Sepse lufta shërimtare nuk është pronë e një shtabi, nuk është pronë e disa njerëzve që janë në vend në ankuz. Lufta shërimtare është pronë e një kombi, e një historie. Dhe këtë e them jo sepse jam përball kamerave apo përball publikut, po sepse kjo është e vërteta e thjeshtë. Serbët kanë arritur një fitore, ta quajmë kështu, publicitare. Njeriu i cili deklaroi pavarësinë e Kosovës sot është në bangën e të akuzuarve. Ata sigurisht do kërkojnë që ta bëjnë këtë si një paralele, që siç ndodhi me Miloševićin, ja ndodhi edhe me përfaqësuesit e shqiptarëve. Por kjo paralele nuk ka për të funksionuar. Gjithsesi, kjo është, si që thash, një betejë e parë, kjo histori ka për të vazhduar ende. Për fatë keqë, po. Me të ndryshme nga strukturat e shtetërore të Serbisë, po bëjnë të qartë se dosja e gjykatës speciale është furnizuar nga ata. Kjo nuk është se është në një zhvillim i jashtëzakonshëm.
Por unë mendoj si duhet jemi të kujdesshëm. Dhe besoj që kjo mënyrë se si po zhvillohet ky proces, në një mënyrë apo tjetër, është duke rithemeluar problemin e vjetër dhe të ri midis shqiptarve dhe serbëve. Unë mendoj se problemet kanë përqenë dhe negociatat me këtë palë, e cila na ka rënë në qafë prej më shumë se një shekulli, do të jenë të gjata në vazhdim, por në asnjë rast dhe për asnjë arsye nuk kanë për të na parë ndonjë humës. Ish kryeministri Majko, të falenderoj për vështrimin, për kontekstin jo të lehtë që ka Kosova si shtet sot, edhe për brenda po edhe në marrëdhënien ndërkombëtare, për të përballur me akuzat mjaft të rënda të prokurorisë, për UÇK-n, për atë vlerën që është më shet më sublime në gjithë historinë e lëvizjes për të mbrojtur identitetin e lirive themelore të njerëzit, për të mbrojtur identitetin e qenjes shqiptare në esencë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.